Policia e Vlorës bart ngjarjen e rëndë që ndodhi mbrëmjen e së dielës në fshatin Vranisht, ku një person u qullua me armë zjarri. Policia thot se i plagosur ishte Roland Shkurti, rreth 40 vjeç, dhe u transportua me urgjencë në spitalin rajonal për ndihmë mjekësore. Burime nga bluzat e bardha bëjnë me dije se ai ka marr plagë në këmbë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas policisë së Vlorës, ngjarja u sinjalizua rreth orës 18:40 së dielës përmes një telefonate në sallën operative, ku informua se në fshatin Vranisht Himar një shtetas ishte plagosur me armë zjarri. Grupi hetimor ka nisur punën për të zbardhur të gjitha rrethanat e plagosjes dhe për të identifikuar autorët pas mbërritjes në vend ngjarje. Policia nuk ka bërë të ditur motivet që kanë sjellë këtë ngjarje të rëndë kriminale në Vranisht të Himarës, ndërsa po punohet për të gjetur lidhjet e mundshme të personit të plagosur që mund të hetohen si pista për zbardhjen e ngjarjes.